se sârbă, se grecă, e bulgară! Bă-n-o pingă păr de calău ar dimri. Miel și tară te îngrad. O cuși dreși nu am gătoi ca șcheci lidard. Diplomația. Ongana doli chiotani. Își voi zăi mengeci. Le canăr Europa. Popo. Tani e moravesht. Tatë se ishit në Balkan. Po, shkolla ta shë luftën. Edhe në stjera shkuptora, se shqiptarë në këshmë vetë. Edhe pa, Shqipri. Po kush dreqi në ahangri? Dreqi jo, mërzotri jo, po shkall e greku i pëllar. Shkall dhe greku le trejin me janë, se nga shqiptarët kanë rëmbyer vatan. Por me gjithate, unë kam informata se ato këndojnë. Kanë kënduar nga e keqja, zotrote! O, Europa, asgjë nuk ndërmorit pak të nësat laj borgjin e vjetër? Europa nga mshira shpalli në vesin e shtetit në një brek të detit. Ndërsa, pjesën tjetër, u andau fqinjëve të uritu. Barbarogen, veç me shpatë ngushen men. Thonë se pas dekis i Skënderbeut, ka zënë të zhduken nga faqja e veu. O shqiptarët, as pak s'luftuan? Të gjithë deshën të bënë, prica! Mbretër e të parë! O burat e zgjuar të dheut, ku tretën? Të zgjuarit shkruanin libra duke vdekur urije, të marën punonin, njësa të gjeret bërtisnin, rrath Shqipria! Rrath Shqipria! Rrath Shqipria! Dërsa anën tjetër shiteshin për pak pare bashk me interesat kontarë. A dhe u imi gjorë, pas kem vetër pakuronë. Si thua ti, Shqipria a do të ketë një mbret të veti? E mërë zotri, në Shqipri të gjithë janë mbretë. A e di, si ka thënë dikur moti një plak? Unë, Zot, edhe ti, Zot, po, gomari, ku shë kulo? Ashtu, ha? Po, emrin tim, a e përmend dikush ndër shqiptarë? Më falni po, ku shini ju? Unë jam Skënderbeu, zoti ati atë dheu. Theu sa më shpet në histori, thonë se është këthyër një bret tjetër në Shqipëri. A thua i njeh a i Magna Kartat e mbretërive fisnike? Edhe a i gjithë një po kërkon trojet etnike. Tani, po kthehem në vari qetë edhe për një 500 vjetë. Se në Shqipëri do të mbretroj paqa, urësia, shpresa, dituria,
nderi dhe besa, se në kohë të vjetër Shqipëria kishte emër më shumë se çdo vend tjetër. Që kemi marë rrugën e ligësis, bani mend mirë, se ai që nuk e do atë dheun, është i mjerë. Ate nuk e do asë mëma vetë. Ju traftarë dhe ju barbarë, dinja mirë, se sa herë që do t'ju shkojnë dërmend, që t'i prekni tokat e atë dheu tim, kokat tuaja dhe t'rokulisen në nëvringlimën e kësaj shpate. Ne jemi një kom dhe të një nëne jemi. Një zot njohim dhe një parë zakone kemi dhe jemi të një mendjeje, o gjallë me ndërë të rojmë, o në luft të vdesim, gjatë dheun të shpëtojmë. Trimat e mi të besës, në botë kudo që jeni, bëuni një, bëuni një, bëuni një! Se Shqipërin të vetë me në mëmë kemi, po të jemi të bashkuar, është e për Shqipëria. Dhe me bekimin e Perëndis, do t'i dalim zot Shqipëris. Po është tradhëtia, po është tradhëtarët, rovë besa e madhe dhe populli yndër shekuj. Një gjë mos haroni, gjersa qaku im dhe i stërni për vetëmi, malet dhe bregolet do t'i laj, do të roj Shqipëria dhe do të valoj i lirë dhe amuri i saj. Rovë e qovë Shqiptaria! Një gjuhë kemi,
rojmë për një ide dhe jemi të një mendjeje. O gjallë e menderë të rojmë, o në lutë të vdesim, gjatë dheun të shpëdojmë. Rima dhe midë fesës në botë, kudo që jeni, bëuni një, bëuni një, bëuni një, se Shqipërin të vetmen mamë kemi, po të jemi të bashkuar, është e bërë Shqipëria, dhe me bekimin e Perëndis, do t'i dalim Zot Shqipëris, dhe mbani mend mirë, qërsa gjaku im dhe i stërni për vetëmi, malet dhe prekoret do t'i laj, do të roj Shqipëria, dhe do të valoj i lirë flamuri i saj. Rob e qop Shqiptaria!